Ndahet nga jeta aktoria e njohur Vlonjate. Një tjetër pasuri e kinematografisë dhe skenës shqiptare është ndarë nga jeta. Bëhet fjalë për Meliha Ferrën, aktoren dhe themeluesen e estradës profesioniste të Vlorës, e cila me guximin, talentin dhe forcën e saj hodhi themelet e artit skenik në qytetin bregdetar. Lajmin e trisht e ka dhënë gazetari vlonjate Ergys Alushi, i cili ka njoftuar se aktoria, e cila sfidoi kohën, ka mbyllur syt për gjithmonë, duke lënë kështu një dhimbje për familjarët, qytetarët e Vlorës, por dhe të gjithë shqiptarët të cilët ndoqën artin e saj. Ndahet nga jeta Meliha Ferra, një nga themelueset e estradës profesioniste të Vlorës, një nga aktoret e shfaqjes së parë të estradës, kalon Turiela në Përbucela, një nga vajzat e para të Vlorës që theu para gjykimet e kohës, duke u aktivizuar dhe luajtur në skenën e teatrit të qytetit. Meliha Ferra ishte bashkëshortja e aktorit të njohur të humorit Myqeren Ferra, duke krijuar së bashku një çift simpatik për publikun vlonjat. Vlora humbi një figurë ikonike të historisë së saj artistike e qytetare, shkruan gazetari. Meliha ishte një nga aktoret e para që ngjiti skenën me shfaqjen Kalon Turiela në Përbucela, duke hapur rrugën për artin e humorit në qytet, në një kohë kur vajzat rrallë guxonin të ngjiteshin në skenë dhe të dilnin në dritat e forta të reflektorëve. Meliha Ferra arriti që për vite me radhë të fitonte zemrat e publikut, por edhe respektin e kolegëve. Për krah bashkëshortit të saj, aktorit të mirënjohur të humorit Myqeren Ferra, formuan çiftin simpatik, të cilët u dhuruan shqiptarëve buzëqeshje dhe emocione për vite me radhë. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.